Rritjen ndërkombëtare trafikut të kokainës nga vendet e Amerikës Latine operonte në mënyrë të sinkronizuar sipas prokurorisë së posaçme antikorrupsion me çdo hall këtë përcaktuar në mënyrë të detajuar. Ekspertët e huaj përqendroheshin në procese teknike të përpunimit, duke shfrytëzuar aftësitë e tyre për të ngritur laborator të përpunimit të drogës. Ndërkohë, financuesit shqiptar siguronin investimet, pajisjet dhe përbërësit kimik. Transportuesit dhe përpunuesit lokal luanin rolin e tyre për të siguruar lëvizjen e sigurt të drogës dhe pajisjeve, ndërsa shpërndarësit kishin detyrën për ta futur drogën në tregjet e destinuara. SPAK e konsideron nivelin e bashkëpunimit me trafikantët e huaj që do të kryenin ekstradimin e kokainës, një nivel i lartë organizimi që do bëhej përmes një teknologjie të avancuar. Ndërkohë, vendosja e laboratorëve në afërsi të aeroportit apo portit të Durrësit ishte kryer me qëllim transportin e shpejtë të kokainës.